Asë javë ikën. Është një mas që ka kërkuar spaku, po kjo nuk do të thotë që Zoti Berisha pse ka kërkuar një mas spaku të ikë sekretari i Partisë Demokratike apo të dalë apo të dalë, po pa diskutim, ku është godit lideri i opozitës, është godit kryetari i opozitës dhe pa diskutim që çdo gjë do të marrë përgjigjen e merituar në kohën dhe momentin. Nëse do të diskutoni këtë situatë, pa diskutim që do diskutohet teoria, ideja është ajo që shohet, po doja bashkëndjes. Është që ju shikoni vetëm vetë kujtë, nuk shikoni që ndodhë jashtë. Do diskutohet ecuria, do diskutohet ecuria, do diskutohet ecuria e mosbindjes civile në vënd. A te qka... Qubi. A te qka deputetet e ka nisur në parlament, do të implementohet dhe në sheshe.